Partia Demokratike si thua është e ka shumicën Saliu. Kjo nuk është një gjë më shumë që duhet të jesh dekrenar, se prandaj përmend ty shumë shpesh se më duke ajo se edhe Ramizi po të kandidonte për kryetar i Partisë Demokratike në të një Partisë Socialiste. Partisë punë, në Partisë Socialiste, po, në të njëshin, nuk ma mëndja se fiton të Fatos Nano në i vot, krasua me Ramizin. Prandaj që kjo që Saliu është kryetar i Partisë Demokratike, kjo që Saliu është kryetari i Partisë Demokratike, kjo për mua nuk vlen fare, se normal që ai do ketë shumicën se ka qenë de facto 23 vjet. Shiko, Dorant, vetëm mos të mbetemi te debati nëse çfarë zgjidhje jep kësaj punës Saliut. Dgjoj, ma. Po, ata them unë, kam thënë, ata them unë. Patjetër. Po. So, okay, zgjidhja është kjo. Zgjidhja e ndeshme me Saliu do ishte që të, si çdo dorëheqje, të vazhdonte me dorëheqje, i bëri një shërbim Partisë Demokratike ku e mbështeti dhe Altinin në atë shërbimin që i bëri, që rrëzoi Lulin, se dhe Lulin ai ishte bërë si Saliu, kishte emëruar se këta kur vinë, këta emërojnë edhe kryetarët e lagjeve, e s'ka dynja ti heqi pastaj se janë të gjithë njëri me tjetrin. Edhe Luli po të njëjtën shembull si Saliu, kishte emëruar ai kryetarët e lagjeve, i bëri një shërbim Partisë Demokratike që hoqi Saliun, aty në qoftë se që hoqi Lulin, aty në qoftë se Saliu do ishte burr, do kishte thënë, "Ore, unë nuk dua ta marr qafë Partinë Demokratike sepse jam kartë e djegur. Unë jam kartë e djegur, se gjithsa më kanë cirë këta non grata, jam kartë do vazhdoj çështje gjyqësore që kam në Francë, dhe në momentin që çështja gjyqësore në Francë më shpall të pafajshëm, do isha unë i pari ai që do vija nga Amerika, do e mbaj Saliu mbi krah që ditë, po jo kështu si e bëri. Ai në fillim fare tha, do hedhim Lulin, pastaj do ta marr unë. Edhe doli Altini pastaj mbështetja të tjetrin, atë nga Kukës që ka zë Roma, ipse dhe ipse po të mbështesin. Po lota fitove valla në Xheni. Po të mbështesje i Psenin në garë me Saliun, ishte të mbështesje asë që kundra i Psenin. Më falë, do ranë vetëm i sekundë. I Pseni është një figurë e shkëlqyer politike, dhe unë jam krenar që kam shtetur atë kandidaturë për Baca Liberisht. Jarë zakonisht, edhe jam me ty në 100%, edhe si të shtash, pa ullur fare, bides duke ngritur figurën e i Psenit, se kishte kuraje të dinte kundra e Saliun, po të vje për para i Pseni. Edhe kundër Lulit, dhe Berishës, në fakt ka qenë kritike Berishës, edhe kur Berisha ishte kryeministër, edhe kryetar partisë. Bravo. Do më thonë, ti thua që kjo punë zje me dorëheqje, jo me garë. Po çgarë me ka bërë garë na ima, te ka putuar popullin në 2013 të qkojnë shpi, po çgarë. Unë kam i bindje time, në më thonë, atë parti mund të drejtoj vetëm aji që mund Sali Berishën. Ti je dakord me këtë? Ska shtë mund, nuk e mund do të Sali Berisha në Partisë Demokratike. Po ma falë, më të tjutim. Nga tere, përsa ko, Dorant, përsa ko nuk mundet, përsa ko nuk mundet Sali Berisha, dhe përsa ko, ti lidhim ca gjëra bashk, përsa ko nuk mundet brënda Partisë Demokratike Sali Berisha. Përsa ko Sali Berisha vazhdon tjetë non grata dhe nuk pranon asin njëri ta ullin tavolin, rregulli i treshit e do që Partia Demokratike nuk kthehet asnjëherë në qeverisje të vendit. Dhe nuk është një alternativë e opozitës. Kjo është. Unë duhet të them këtë, që nuk ishte pse ndodhte kështu. Në qoftë se Saliu do kishte gjuna, jo dashuri, po gjuna për ata njerëz që i dalin dhe përkrajnë atje se janë tre çeriku pa punë, mor ka njerëz që vuajnë për punë në gojës. Në qoftë se Saliu do kishte gjuna, thash, jo dashuri, se dashuria është shumë për ta kërkuar, ai do t'jepte vetë dorëheqjen,